Zlatën Avandë dhe kolegi, e cila u dhesh me një koalicion progresiv dhe i përgjigjet në agresioni rus dhe Ukrainës është legjitim dhe është i drejtë. Jo një qeveri dhe një koalicion që konsideron që teritorit e okupuara të Ukrainës duhet të shpallën të pavarur dhe të përkasin Rusis pas okupacionit. Jo një qeveri e cila dëshiron që Maqedonia e Veriut të largohet nga NATO-ja, të largohet nga Bashkimi Evropian, të i prish marrëdhëniet me Kosovën duke zhvilluar pavarësinë e Republikës së Kosovës, të i prish marrëdhëniet me Republikën e Shqipërisë, të i prish marrëdhëniet me Shiun tonë Greqi duke prishur marrëveshjen e Prespës, të i prish marrëdhëniet tona me Republikën e Bullgarisë duke shfrytzuar marrëveshjen e Shijisë së Mirë, dhe t'i prish marrëdhëniet midis shqiptarëve, maqedonasve, romëve, turqëve, serbëve, vlejve, poshtjakëve dhe të gjithë qytetarëve.